Flitet për një protest që do të bëhet për banorin e Big Brother VIP Albania Luiz Ejllin. Kur dëgjojmë fjalën protest, pa diskutim që shumica prej nesh na shkon mendja për ndonjë protest të partive politike të kraut të majt ose të djat, përsa I përket pagave, subvencioneve, arsimit apo çdo gjë tjetër që lidhet në vend. Në fakt nuk po flasim për këto tematika kaq të rëndësishme për ne, po flasim për një banor I cili është bërë idhull I të gjithë shqiptarve, aq sa një shqiptar nuk rri dot pa komentuar Luizin sa zgjohet, aq sa një shqiptar nuk rri dot pa e konsumuar kafen me dikë dhe të komentoj tematikat në lidhje me Luiz Ejllin, apo aq sa kur fillon Big Brother VIP Albania protagonist kryesor Luiz Ejlli, boshatisen rrugët e qyteteve, kafenet, baret dhe restorantet. Pra, fenomeni Luiz Ejlli ka bërë aq shumë gjëra sa që shqiptarët për një padrejtësi që mendojnë ata u bëhet Luiz Ejllit, janë të gatshëm të dalin në protest për të protestuar për të drejtat që I vetmohohen aty, sepse mbase të gjithë banorët e tjerë e kanë ndjer faktin që Luizi është një ndër banorët ose I vetmi, më sakt, banori më I mirë dhe më I fort në Big Brother VIP Albania. Prandaj ato mundohen me mishë dhe shpirt që të mos e japin veten sepse e din që këtë lojë e kanë të humbur. Protesta e ditën e sotme është menduar të mbahej në orën 14:00, por mund të transferohej edhe në orën 21:00, atëherë pikërisht kur do të jetë Big Brother VIP Albania. Se në Tiranë apo në Kashar, kjo mbetet për të parë në story dhe statuset e publikuar edhe të bëra virtuale në Instagram dhe TikTok.